Do të flasim në vazhdim për një çështje e cila ka hapur mjaft debat gjatë ditëve të fundit, bëhet fjalë për riçeljen e debatit për ligjin për dosje dhe kjo pas përfshirjes së emrit të ish presidentit Republikës Ilir Meta si bashkëpunëtor i ish sigurimit të shtetit. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment për një bisedë zonjën Jonila Godole, që është drejtuese e Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë. Zonja Godole, mirëmbrëma dhe faleminderit. Faleminderit për ftesën. Më lutem sepse zonja Godole nuk e dëgjoj, nëse në mënyrë që ta zhvillojmë këtë bisedë së bashku. Zonja Godole, fillimisht po, tani jeni shumë mirë, ju dëgjoj, është kënaqësi sepse ju vazhdimisht ka qenë një ndër çështjet për të cilat ju keni folur vazhdimisht, ligjin për dosjet, dekomunistizimin e politikës e shoqërisë shqiptare. Dhe sigurisht që ky është një debat që ka, le të themi, ka vënë lëvizje gjatë ditëve të fundit dhe kjo pas rastit së zotit Meta. Megjithatë, pse mendoni se qeveria shqiptare ka pranuar kërkesën e autoritetit të dosjeve për ndryshime në kodin zgjedhor? Pse u vënë lëvizje tani qeveria shqiptare? Pse ky ngut i saj? Po, ndryshimet janë në fakt lidhen me përsa i përket amendimit të ligjit me të cilën është ngritur autoriteti. Natyrisht të mund futen, pra mund preket aty si, po themi, të klasifikimi, si pa tjetër edhe kodi zgjedhor, si që thoni ju, mund të ndikon të dikur, por në parim nuk është kjo, është mendimi ligjit në mënyrë të tilë që të ketë mundësi që disa dosje, të cilat janë që dosjet e certifikuara si të pastra, ose le ta themi, po, certifikuara të pastra nga dy komisionet e fillimit të viteve 90, që ka qenë në mes në viteve 90, 95, 97, 98, që ka qenë Komisioni Mezini dhe AI Bezhani, si pas të cilit një kategori e madhe e njerëzve që u kaluan atere në vetting, le ta themi, një lloj screening që u po atere për politikanët që do të futeshin në zgjedhjet e vitit 96, dhe më vonë që ata të kishin qenë apo jo bashkëpunëtor të sigurimit, sipas komisionet që u ngrit, komisionet të parë dhe komisionet të dytë që u ngrit, një u ngrit nga, po themi, nën qeverinë e Partisë Demokratike, një tjetër pastaj, siç bëhen këto, në qeverinë tjetër të radhës që e pasoi, ato certifikuan të pastër një sër figurash që ishin aty. Natyrisht, ajo që po kërkohet sot është që ka diçka që nuk shkon me mënyrën si kanë funksionuar atëre këto komisione, po të pretendon autoriteti dosjeve, dhe si pas tyre, në qasin që ato do të marrin lirinë e plot të verifikojnë edhe të sa persona që atëre kanë rezultuar të pasër, po mbasit tani nuk janë aqë të pasër. Pra për këtë bëhet fjalë në një farë mënyre. Në parim, për opinionin e gjerë publik që nuk e nje kaq mirë çështjen e dosjeve, si që një fund tani dhe si që e njohin pak ekspert këtu, për atë mund të themi ka gjë, po e them në mënyrë të përmbledhur dhe të shkurtuar. Dosjet në përgjithësi janë përdorur nga 90-ta deri sot, janë përdorur për gjueti shtrigash, janë përdorur si mjet e shantazhi. E njëjta gjë u bën vitet 90 për ata kandidat të cilët opozita, pra në atë kohë ishte Partia, po themi, Demokratike në pushtet, asaj interesonte që pala tjetër të digjeshin sa më shumë kandidat nga pala tjetër dhe kështu ka qenë me të vërtetë atëherë, komisioni i parë dogji një sër figurash të cilat i gjeti problematike. Edhe kur sugjeti një dosje tamam, gjeti problematike me emra siç është tani rasti i Mës, që nuk thuhet që ai ka dosje, por thuhet që ai figuron, emri i Mës, pra inicialet i Mës figurojnë në dokumenta të përpiluara nga sigurimi. Po ne nuk e dim, është thjesht dëshmitar, është marrë në pyetje, ka bërë një ndonjë deklaratë apo ka firmosur dhe është rekrutuar tamam për të qenë bashkëpunëtor. Kështu që atëre në po themi qeverinë e parë demokratike u dogjën disa kandidatë të Partisë, po themi, socialiste, pjesa më e madhe që zbuloi komisioni atëre ishin te pala tjetër. E njëjta gjë ndodhi pothuajse tek komisioni që u ngrit pastaj nga qeveria socialiste dhe pastaj u mbyll. Nga viti 2005 këtej ka pasur një lloj qetësie në këtë pikë me çeljen e autoritetit të dosjeve, me miratimin e ligjit në 2015 dhe me çeljen e autoritetit të dosjeve, zërat kritik që ne kemi qenë atëherë, kemi qenë që duhet të ketë më shumë, ligji duhet të ketë një amendim të tillë që jo vetëm të informojë mbi dosje, se kështu e ka titullin, autoriteti mbi informimin të dosjeve, por t'i hapi ato, në thonjza, por t'i hapi ato për publikun, pra dhe sidomos të bëj publike emrat të cilët janë në politikë që ishin aktiv në atë kohë dhe që dyshoj, njësër
po themi një sër pseudonimesh që qarkullonin në rrjetet sociale, në media, në sallën e parlamentit, në studio televizive, ju kujtohet se si po themi se si i drejtoheshin politikanët njëri tjetrit me këto pseudonime. Dhe një pjesë e madhe shpresuan që autoriteti do të hidhte dritë nga viti 2017 që ka qenë aktiv deri më sot për të zbuluar ata emra politikanësh dhe ata që drejtojnë ose që punojnë në institucione publike, pra që paguhen nga taksa pagusit, dhe deri tani nuk kemi pasur. Dhe çfarë ka bërë? Çfarë ka bërë autoriteti dosjeve deri më tani? Për këtë duhet pyetur autoriteti dosjeve. Autoriteti dosjeve thotë që ka bërë shumë, autoriteti dosjeve mbase ka bërë. Duket. Pra, puna e autoritetit të dosjeve, pra atë se çfarë është ngritur dhe çfarë ka sjell deri më tani. Shiko, në lidhje me këtë temë që ne po flasim, pikërisht autoriteti i dosjeve ka dështuar që të bëjë një transparencë të dokumentave dhe të dosjeve në të cilat mund të ishin po themi mund të ishin politikanë dhe zyrtarë të lartë të shtetit që kanë qenë deri tani në detyrë deri para pak muajsh, kanë qenë aty. Kjo për mua është gjëja më e rëndësishme dhe jo që autoriteti i dosjeve të merrej me projekte të tjera të cilat mund të jenë për dukshmëri në publik, pra si ta themi që janë më të dukshme ose që dalin më shumë në pa, u mor me një sër kauzash të tjera dhe la këtë kauz që të na thot tani me siguri kush fshihet pas gjitha inicialeve, jo vetëm pas IMs, po të bënte transparente kush fshihet pas inicialeve të tjera që janë aty. Dhe un po ju them, duke qenë që e di kush fshihet pas tyre, po themi inicialeve, po ju them që në parim pjesa më e madhe atyre që fshihen aty as nuk janë politikanë dhe as nuk atë mbase as nuk kanë qenë bashkëpunëtor të sigurimit. Pra që ne të jemi tani kaq vite pas ngritjes së autoritetit dhe të mos kemi fare asnjë lloj, po themi, asnjë lloj sigurie që informacionet që vijnë nga autoriteti dosjeve janë me të vërtetë të besueshme, se për këtë bëhet fjalë. Kjo është gjëja që ne kemi luftuar që të kishim një institucion që të merrej me këtë. Edhe pse për mendimin tim tani, pasi kam parë mënyrën se si ka funksionuar autoriteti, gjithmonë më tepër do doja që të ishim kthyer pas në kohë, të talinim arkivin aty ku ka qenë te Ministria e Brendshme, të rregullonim ligjin në mënyrë të tillë që secili të kishte akses tek dosjet e kështu me radhë. Pra të mos kishin ngritur një institucion më vete, një superstrukturë me kaq shumë punonjës, por në thelb nuk ka bërë asgjë. Pra në thelb pas 7 vjetësh ne nuk dim më tepër se kë kemi pasur aty për 30 vite. Dim pseudonimet e tyre, por e kemi të pamundur që të dim kush fshihet pas tyre pseudonimeve. Unë kam frikë që edhe kësaj radhe kam frikë që prapë do të përdoret si shantazh politik dhe si gjuhë e trige ndaj personave të cilët mbase janë piketuar, siç është bërë gjithmonë. Deri tani nuk kam në fakt asnjë indikator që të më tregojë që qeveria të ketë vullnetin politik realisht që të hapi dosjet dhe të bëj transparencën e dosjeve, sepse kjo do të thotë zonja Godole, po përse se ju përmendat edhe pak më herët, bot le të themi shkuat pak pas në kohë, përse jo vetëm kjo qeveri, po përse të gjitha qeveritë që kanë qenë në pushtet në gjitha këto vite tranzicion, në gati 30 vite, përse kanë dështuar në hapjen e dosjeve dhe në dekomunistizimin e shoqërisë shqiptare? Ato nuk është se e kanë tentuar dhe të dështonin, se dhe dështimi është njerëzor. Po përse nuk e kanë hapur atëre? Përse? Nuk kanë dështuar, sepse unë e thash qartë që dosjet gjithmonë janë përdorur si një mjet shantazhi. Për të bërë gjuhë trigash, për të vënë, për të bërë shantazh për personat që i ke brenda familjes, pra brenda partisë politike, por edhe të tjerëve që kanë qenë. Dhe kjo do vazhdoi, e shihni se do të vazhdoi gjatë zonja Godole? Jo, siç po e shohim tani, kjo nuk do vazhdoi më gjatë, sepse këta persona që kanë pasur pozicione kyçe, këta ose dolën në pension, ose u larguan nga politika dhe po largohen edhe nga vende të tjera të punës. Shumë pak prej këtyre, edhe atyre që janë me ato inicialet që ka ardhur të njoftimi për media, janë në marrëdhënie pune sot që ne flasim. Kështu që i vete, pra ata pritën 30 vite, kjo është teza ime, kjo është ajo që unë mendoj, klasa politike priti 30 vjetë nga gjitha palët, që të mos ishin më në politik personat që janë me të vërtet të inë, pra direkt të lidhur me sistemin atërshëm, me këto mjete të represioni dhe me këto, po temi, me këto institucion të represioni si sigurimi. Dhe tani, befas ka ardhur këj momenti, koha ka kaluar, dhe tani ato pa tjetër që mund të bëjnë politikat të tila që do thonë që ne po japim dosit, jeni të sigur që dosit nuk do të hapen. E di se kush do të ishte për mua një hapje dosish, dhe përpozimi që unë
thamë është ky. Okej, bëjni publike, pra bëni këtë ligjin për deklasifikimin e dokumentave, rishikoni patjetër gjithçka që i jep ca elemente lustracioni ligjit i bën shumë mirë. Unë jam ndër të parat që kam kërkuar këtë. Por jo vetëm kaq, posto, pra bëni transparente gjithë emrat e gjithë politikanëve, e gjithë klasës politike nga 90-ta deri sot. Publiku shqiptar duhet t'i njohë kush janë këta, dhe jo vetëm të bashkëpunëtorëve. Gabimi që bëhet është që ne merremi me bashkëpunëtorët, me ato që në disa raste janë detyruar të bashkëpunojnë, të spionojnë, disa tjere kanë bërë me qef, normalisht, por ne nuk merremi me ata, me operativët e sigurimit, me ata që i kanë detyruar këta njerëz që të bashkëpunonin. Pra ja, pra, nëse duam ta bëjmë seriozisht hapjen e dosjeve, duhet futemi tani dhe të merremi me këtë kategori. Kush janë ata që i kanë rekrutuar njerëzit? Ne shkojmë direkt te viktima. Se disa prej tyre janë me të vërtet viktima, sidomos ata që mund të kenë qenë përndjekur politik, ose disa që mund të kenë qenë të rinj fare në mosh, dhe si kishin fare idenë se çfarë po bënin duke hedhur një firmë. Pra tjetër gjë është të gjykosh për dikë që ishte 18 vjeç ose 16 vjeç, ka dhe figura publike që kanë qenë në mosh kaq të re dhe janë detyr ose vet kanë firmosur moshën 16 vjeç që të jenë bashkëpunëtor të sigurimit. Atëherë, po tjetër gjë, pra kur të futemi në këtë fazë, atëherë do të themi okay, ne po i njohim të shkuarën. Se ne do kuptojmë çfarë ka detyruar këtë të ri të futet aty, ose është gjë tjetër kur ti s'ke qenë më në moshë kaq të re. Dhe ti e ke bërë këtë me vetdije në një moshë më të madhe, sepse e dije në çastin që do bashkëpunoje sot me sigurimin, me një pseudonim të caktuar dhe do i shkatrojë jetën ca njerëzve, ti pastaj nesër mund të bëhesh sekretari i partisë në rrethin tënd, pastaj do bëhesh ministër, pastaj u bëre deputet e pastaj qëndroje për 30 vite aty. E njëjta gjë është për policinë, ku për fat keq pjesa më e madhe atyre që ose kanë bashkëpunuar ose kanë qenë operativ janë në pjesën e policisë që vazhdojnë akoma që të jenë aktiv. Kjo është pjesa më, po themi, më flagrante, se nuk është më në politikë, se kjo është krehur gjithë të vite. Por atëherë, hajde pra, ti hapim dosit për gjithë ata që kanë qenë për këto 30 vite. Shqiptarët duan të dinë nga cila klasë politike janë qeverisur dhe përse Shqipëria është këtu ku është. Dhe një ndër këto probleme është edhe kjo. Sepse secili ka tërhequr në këtë klasë politike pozicionet më të forta i kanë pasur persona që ose kanë pas dosjet sigurimit ose pastaj dosjet korrupsioni që janë krijuar nga 90-ta edhe deri sot. Dhe kështu me këto mjete shantazhi kemi arritur në këtë politikë të një shteti të kapur që ne kemi, të sistemit të drejtësisë i cili ka qenë deri tani i kapur, ëh. Kështu që unë e shoh edhe këtë si një shantazh ndaj një personi ose më shumë persona që do ta shohim në shtator. Në vjesh do ta shohim këtë se kujt pra për kë po bëhet kjo, për kë bie këto kampana. Për këto kampana duket tani duket që bien për një IM, por do shohim për kë do hapet tjetër loja. Dhe si do t'i kundërpërgjigjet opozita, natyrisht edhe kjo është e rëndësishme, por unë nuk besoj absolutisht që kjo klasë politike ka vullnetin politik që të bëj dekomunistizim dhe me të vërtet të hapi dozë. Zonja kryetare e parlamentit që po e shoh aty tani tha ishte shumë e tronditur kur mori vesh të informacion dhe një pjesë e madhe popullit shqiptar me siguri kanë nënqeshur duke menduar që ky nuk ishte ndonjë informacion kush e di ta mendosh se çfarë kanë qenë të ulur aty në parlament. Zonja Godole, ju falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Shumë faleminderit te juve.